Qeveria e Gjermanisë mori vendim për zgjatjen edhe për një vit të mandatit të forcave të armatosura në Kosovë në kuadër të misionit paqëruar të NATO-s. Në sfondin e tensioneve të fundit mes Kosovës dhe Serbisë, njoftoi të mërkurën ministrja e mbrojtjes Gjermanisë në një komunikat. E vendimin e ekzekutivit gjerman deri në fund të muajit duhet ta konfirmojë edhe parlamenti i Gjermanisë. Aktualisht në mesin e forcave leate ndërkombëtare të NATO-s në Kosovë ndodhen rreth 400 ushtarë gjerman. Disa ditë më parë një kontingjent shtetësi kombësorve nga radhët e forcave të armatosura të Gjermanisë zbarkoi në vend. Gjithsej rreth 4800 ushtarë nga 28 vende janë duke shërbyer në Kosovë, prej cilëve 290 janë aktualisht nga Gjermania. Bundestagu duhet vendosë ende për zgjatjen e mandatit, njoftoi ministria gjermane. Bundeswehr është në prezent në Kosovë që nga 12 qeshori vitit 99, po ashtu në përgjigje të razirave të vitit kaluar, dhe situata së paqëndrueshme në pjesën veriore të Kosovës banuar me shumicë serbe, kujtoi ministria e mbrojtjes së Gjermanisë aleatet e NATO-s, shtua numrin e ushtarëve për shkak të ngritjes tensioneve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.